Kinoteatri Sarandë është lënë në gjendje të mirueshme nga ana e infrastrukturës, ndërsa bashkia ka favorizuar bizneset duke u dhënë atyre godina në kinoteatr. Kjo është skena e kinoteatrit të Sarandës me kolona të gjumtuara, xhama të thyer, e pluhurosur dhe e kthyer në magazin. Që pas sulmeve që u bën në 1997, në këtë godin nuk është vënë më dorë. Nuk kanë bërë asnjë investim për të ardhmen e këti institucioni. Tu në Sarandë ka forca të tilla që janë të interesuar të mos ketë artë Saranda, të zhduket artë i Sarandës. I harruar nga pushteti vendor, kinoteatri nuk i shërben më artit, përveç organikës së cunguar të artistëve. Të gjitha gabinat e kinoteatrit janë dhënë klubit sportiv, dhe që s'ka lidhi fare me artit. Sportit duhet kishte ambientet e veta, dhe kinoteatri ato timbante. Pri 5 vitesh, kinoteatri nuk ka më një drejtor dhe shkëtyr në qëndër kulturë.